sot ishte një frymëmarrje jashtëzakonshme. Më krijon një emocion jashtëzakonshëm. Mandej me fol për tishin tash mbas tana këtyre që u thanë, që u bë, do thënë ka një muaj rresht koncert u bë për natë, me këngët e tija nuk marrën muaj. Pra nuk marrën këngët e tija. Kaq Arsenal ka lanë. Po tu në Shqipëri sa më shumë Arsenal që lën, aq më harru më. Sa ndiqen gjurmët e tija sot, duke qenë se ishte kompozitor që guxonte për kohë. Shumë e drejt pyetje $1 milion. Me marrë një bulës muzikore si bate tishi, me fjalë të trevave tona, edhe e sillte një këngë që nuk vdes kurrë, është shumë e zorshme sot. Sot merren komplet kënga për një, po diun, dikon atje larg edhe futet tu, fjalë shqip edhe bate jona e bërtohet turbo fal. Çdo gjë nuk ka muzikë të keqe në këtë botë, por ka vesh qi. Me plazh. Kemi treshën Izdaia, një heraku nuk ka që nga shkolla. Tjetë gaci, që zëdeja, kera sa dush. Luka i mall, kushërin jonë. Më thonë, Marty Gjoka është i pari, po dhe më thonë, në kena në qëse tjerë të kanë Lumej, në kena Amazon. Lumej këtej nga balkone, Lumej të vegjel, Drini është i vogël, pa Amazon është të në pra Shkoda ka pas prurjet male. Jo më këtë ka kënë Shkoda, në qendrën avangard, që në vitet e para, të viteve 50 deri, sot vazhdon me kënë në avangard. Pavarësisht se ne na duan shumë, po ka raste që edhe nuk na duan. Po na jena, no matter what. Shkoda rrin, jeton, edhe sa më shumë me i kujtu këta njerëz që nuk duhet me harru kurrë, argja bukur. Edhe sigur një herë në vit për shembull dal një artikull, një këngë, dy këngë, historia e një këngë, bën një artikull të vogël, është shumë e bukur, është domosdoshmëri. Sikon tjetër sot, muzika këtyre kolozëve ju i përmendet në skenë. Tash ka dal AI-ja, është një inteligencë artificiale i bën gjanat, edhe më të bukur që i ka bëu Tishi, sepse është, do të thënë, është mendja për sosën. Po gjithçka ka, do të thënë, ka kohën e vet, ka ciklin e vet, them unë, atë spiralin e vet. Do të jetë kjo, po do ikin, kjo po klasika e bukur do ngelin, pa fund.